Me rastin e fesës së fitër Bajramit, kryetari bashkësisë islame në prezent Besim Efendi Berisha uron festën e fitër Bajramit duke dëshiruar dhe duke u solidarizuar me ata që ka nevojë dhe kërkohet të solidarizohemi dhe se duhet pasur më shumë shirë e solidaritet ndaj të varfër dhe për të gjithë ata që duhet pasur për kujtesje të shtuar ka potencuar kryetari i bashkësisë islame në prezent Besim Berisha. Agjerimi i muajit Ramazanit ishte element më thelbësor i dashurisë ndaj Zotit. Ishte ndriçimi më rrezatues, forcë e madhe e cila arriti të rezistoi çdo force negative dhe të kapërsej çdo forcë tjetër. E kjo ndjenjë në vazhdimësi i gjeneron dashuri dhe çrrënjos çdo ndjenjë personale të urrejtjes dhe smirës dhe i bën zemrat e tyre burim dashurie dhe faljeje. Synimi i agjerimit të muajit Ramazanit ishte edhe pastrim i shpirtrave nga urrejtja, xhelozia, egoizmi, pangopsia dhe të gjitha veprat tjera të liga. Agjerimi besimtarit ngriti atë në një shkallë të lartë të devotshmërisë, duke i udhëzuar në vepra të mira, solidaritet mes njerëzve, respekt ndaj njëri tjetrit. Muhamedi alayhissalam thotë: kush agjeron në Ramazanin me besim dhe në vetë llogaritje të sinqert, do t'i falë të tërë që ato që ka gabuar më parë. Të nderuar vlezër dhe motra, unë si kryetar i këshillit të bashkisë islame në Prizren, kërkojnë nga ju që të shprehni dashurin dhe respektin ndaj vlezërve dhe motrave tanë, të cilët kanë nevojë për dorën e ndihmës, kërkojnë nga ju që të begatoni sofrat e skamnorve, të jetimeve, të gjithë atyre që kanë nevojë dhe të solidarizoheni me ta, të forcojmë vlerat e kësaj feste, që edhe fëmijët e tyre të gëzohen e t'i bëjmë të lumtur në këtë fest madhështore. Ai pastaj ka vazhduar se Islami përhap dashuri dhe se kjo feste Bajramit duhet të jetë një solidaritet për një shpirt madhësi e duhet pasur shumë kujdes se të ketë mirëkuptimin fetar e po kështu shpirtëror. Nga se çdo gjë sot shpreh dhe premton mëshirë e solidaritet. Sa më shumë besimtarët të tregojnë mëshirë e solidaritet ndaj të varfërve, aq më shumë do të ndarësohen nga ana e Allahut xhaleshan. Islami përhap dashuri, respekt, harmoni dhe kënaqësi të të gjithë ata që jetojnë pranë tij. Të nderuar vëllezër dhe motra. Le të jetë kjo festë e fitër Bajramit stimulim për zemrat e shpirtrat tonë, për përkushtimin dhe forcimin e besimit drejt shkallëve të larta të devotshmërisë. Të tillët janë ata që i qëndrojnë me përkushtim Islamit, që i frikohen Allahut, që tregojnë respekt të madh për vlerat shpirtërore dhe që janë të mbushur me zell e dashuri. Edhe një herë në emër të Këshillit të Bashkisë Islame në Prizren, më lejoni që t'ju shpreh urime dhe përgëzimet më të sinqerta për festën e fitër Bajramit, të gjithë vëllezërve dhe motrave tanë, si në Prizren, ashtu edhe në të gjitha trojet tona, duke lutur Allahun fuqiplot që mëshira, bëgatia e ti të jetë nëbi familjet tona në vazhdimësi. Të ndëruar vlezër e motra, për fund, ju njoftojmë se namazi i fitër Bajramit këtë vit për herë të parë do të falët në gjamin e namaz gjahut, si kur në gjdo gjamin tjetër, orari do tjetë i njëjtë. Kursa ime këtë vit, thase nga ora 10, bashkia islame si çdo vit, edhe këtë fest do të presin institucionet për të festuar e uruar festën e fitër Bajramit.